tabore të ndryshme për brenda këti hoteli që mirë pret treshen e rëndësishme evropiane bashkë me dy vende, dy shtete problematike ndaj njëra tjetrës, si që po e quajnë pjesa e burokracisë evropiane në këndvështrimin e tyre, pasin diskutim Kosova dhe Serbia që nuk kanë raporte të normalizuar ndërmjet vete, dy shtete që nuk e njohin njëra tjetrën dhe si rjedhoje si konsekuencë që e ledhe edhe bashkimin evropian pa e njohur Kosovën si shtet të pavarur. Në këto momente ka nisur takimi i Zotit Vučić, është një pjesë edhe e madhe dhe media serbe që kanë mbritur në emë, media serbe që kanë mbritur dhe media serbe janë të interesuar për pozicionin më shumë të Vučićit raport me Kosovën edhe me shumë zhvillime që lidhen direkt ose indirekt në raportin me Kosovën. Nga distanca po shoh që zëvendësi stan është shumë i angazhuar për të mirë pritur palët dhe me një varpone për të krijuar një ambient të mirë për bashkëbiseduesit, për pjesëmarrësit, për gjithë ata që janë këtu. Dhe natyrisht pjesa, ndoshta një 200-300 vetë janë këtu që janë pjesë e ekipe të prezidentit francez dhe të kancelarit gjerman Scholz. Brenda dhe jashtë ndërtesës. Absolutisht entourage e madhe, ekipi madh, edhe ta qartësojmë një gjë që ata nuk do deklaruan pas përfundimit të këtij takimi, por një pjesë të deklarimit do ta japin në konferencën që do ta zhvillojnë tek samiti dyditor i Këshillit Evropian që nis punimet ndoshta pas një 20-30 minutave pak a shumë, edhe që ndodhë krejt në afërsit e vendit ku jemi të pozicionuar ne. Ishte shumë interesant të më heret edhe një gjë, nuk e di nëse keni arritur të transmitoni ose jo, në hotel këtu kam mbritur dhe kryeministri i Kroacisë Andrej Plenković, a i cili ka qenë me deklarata gjithë të ashpra dënuese ndaj sulmit terrorist që ndodhi në Bansk të Zveçanit, i zëshëm ishte edhe në Tiran dhe kishte krijuar një lloj animoziteti tek mediat në Beograd për pozicionimet e tij. E kishin akuzuar mediat në Beograd se po bëhet për shumë pro Kosovë, anti serbi, pa e ditur fare se çfarë ka ndodhur. Megjithatë ai me ngulm dhe me argumente në vazhdimsi ka thënë se qëndron prapa pozicionit të ti dhe se grupacioni që ka sulmuar një shtet pavarur është një grupacion terrorist dhe për këso nuk ka asnjë dilem. Këto janë prapa skenat ose pjesa e kulisave të këti takimi në em. Besoj që shikuesi ka arritur të mësoj shumë çka nga brenda nga ajo çka po ndodh. Realisht kushtojmë me që edhe nuk do të ketë. Sepse presim që zoti Vučić ta përmbyll eventualisht takimin, nuk e di nëse do jetë. Ja zoti Plenković kusht. Provoje rastin e tretë kushtojmë. Nuk e di nëse mund të theksojmë, ja ku e kemi sa pojtë që quhet ajo duke folur për ujkun. Kryeministri i Kroacisë, në vendin e njëjtë ku Kosova dhe Serbia
janë duke zhvilluar një takim shumë të rëndësishëm. Si pas kësaj, që ka përshijet kushtrimi, bie që zdo të ketë deklarime, as të vuqicit, as një përfaqësuesi tjetër, si që teksuat edhe pak më parë, pra ato mund të ndodhen, realisht më vonë, në kuadër të imagjinave. Nuk e dim, Naim, a do të ketë deklarime të tjerve, por e dim një gjë që... deklarime gjatë ditës do të ketë. Nuk e di këtu do të një qartë asje dit që Scholz dhe Macron nuk do të deklaron. Scholz dhe Macron nuk do të deklaron. Ata do të jenë, do të njësën me njëherë për tek vendin gjarës. Dhe është që ka levizja atje lartë. Por nuk është që ka diçka konkrete. Nërko që edhe këta, sepse në fillim të kësa raportoja, tha që e kemi këtë Republikën Islamike të Mauritanisë si pjesë, atyre që i kështë rezervuar një pjesë të holdit të thua dhe eventualisht të mbajnë në konferences e diçka tjetër, në pamë dhe zyrtarët e Mauritanisë që regullime dhe në atë qështje. Kështu që në pritje si për të përmbylljes punimeve të këti takimi shumë të rëndësishëm nivellit të lartë. Gjithsesi duket pra që realisht edhe ne do të duhet të shkojmë drejt fundit të kësaj speciale, me që nuk ka deklarime për të mos u përsëritur realisht. Të gjitha ato ekskluzivitetet në base do t'iru, do të vi në kohën tënde të politikos. Në 2020. Po reale do të përpiqemi që t'i japim, po le të tentojmë ta pasqyrojmë sa më afër dhe sa më mirë gjithë këtë zhvillim. Pra takimi ndërmjet premierit Kurti dhe treshës evropiane ka zgjatur rreth 25 minuta. Ka shpritet të zgjasë dhe takimi me prezidentin Vučić. Dhe duhet të shohim nëse do dalin me njëherë liderët këtu. Ne kemi edhe kamerën jashtë që i filmon pa dyshim pjesën e leadershipit edhe